بسم الله الرحمن الرحيم نامر تا الله تا gjithë mëshirës me të mëshirë bërës i të falëndërimet, lefëdërimet tona gjithmon qoshin për Allahun Gjellëshanuhu salatet, selamet, përshënditit tona ja dërgojmë pejgamberit Muhammed Alehi salatu o selam familës e ti, shokve ti të ndershëm dhe mbar atyre që ndjekin rrugën e ti gjërë në ditën e gjykimit të ndërurët të lëshkuas vlazë dhe motra ju përshëndes Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duke lutur të madhën Zot për pranimin e ibadeteve që e munduar të bëjmë gjatë kësaj dite të sotshme, veçanti Allahu xhaleshanuhu agjerimin e kësaj dite të këtij muaji bereqetshëm të Ramazanit, kabul e makbul, e na i bëft pranuara gjithve inshallah. Jemi në këtë ditë të këtij muaji bereqetshëm dhe alhamdulillah kaloi pothuajse gjysa sot ishte edhe dita e 15 dhe Zotit që edhe ditët e mbetura nga ky muaj i bekuar ashtu siç kaluan me lehtësi këto të kaluarat dhe Zotit që edhe të mbetrat të kalojnë me lehtësi mirë po mbi të gjitha synimi ynë le të jetë pra razëllëku knasia Allah xhaleshan dhe pranimi i ibadeteve që jemi duke i bërë në veçanti spaku në fund të këtij Ramazanit të dalim të pasër të shëruar larguar nga kjo pandemi e cila në ka mbyllur, në ka izoluar në një formë pothuajse si kur jemi të ngulfatur në përshtëpit, në përlagje, në përqytetet tona. Për çdo natë, ashtu si që kemi bërë traditë gjatë i muajit bereqetshëm të Ramazanit, karavanin Ramazanit, për çdo natë përmundohemi të kemi mysafir edhe trajtojmë temat të ndryshme, fetare, sociale. Ato çka na interesojnë, për ato që më shumë ti ju bëni pyetje dhe ne mundohemi që pas pyetjeve, analizimit që ja bëjmë pyetjeve tuaja, të bëjmë temat veçanta, emisionet veçanta. Prandaj sonte do të bëjmë fjalë për shpërblimin e mirësive, punëve të mira nga ana e Allahut xhaleshanuhu sipas fesë islame. Do të shohim çka thot Zoti, çka thot pejgamberi alayhisalatu wassalam. Cilë dhe tjetë shpërblimi mirësive në dynja, për cilë dhe tjetë shpërblimi mirësive edhe në ahiret, qka në pret neve për atë punë që i bëjmë këtë dynja, për i zatë Zotit, që ai vetëm knatësia ti të jetë mbi neve, qka në bënë që në botën tjetër kur dalin para ti, si do të dalin ato vepra, ato punë para nesh dhe në peshojën tonë si do të rinë. Prandaj sonte për këtë temë e kemi ftuar në studion e improvizuar të TV Besës nga Konaku i xhamisë Sinan Pashës, imamin e nderuar Bashkim Efendi Spahiu, imam në xhamin Mudarris Ali Efendi. Bashkim Efendi më s'keni ardhur. Gjithashtu me neve sonte është edhe kryeimam i Këshillit Bashkisë Islame në prezant Dr. Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi më s'keni ardhur. Bashkim Efendi, jemi ditën e mesme të këtij muajit Ramazanit. Pra është dita e 15. Dhe Zoti që edhe ato të mbetura nga ky muaj i bekuar të kalojnë sa më lehtë. Të pyesim për atmosferën e Ramazanit në xhami, apo dim tash nuk është më ajo atmosfera siç kemi qenë vitet e kaluara me atë gjallëri që kemi pas me atë xhamat. Me ato ligjëratat të ndryshme, me ato leximet, mukabilet të ndryshme që i kemi bënë për xhamin, sepse ra kjo pandemia, pra dhe bani të vjetën që të shumë prej aktiviteteve të cilat i kishim përgatitur para këtij muaji bereqetshëm, pra të anulohen. Por dhe Zoti që këto aktivitete të vazhdojmë spaku gjatë sezonës verore. Ajo që sonte do të bashkëbisedojmë pra është tema shpërblimi i mirësive si pas islamit. Pa dyshim që neve në këtë dynja, një jetën që e bëjmë, kur ta bëjmë një punë, se cili e pret shpërblimin. Disa herë kom thonë, tash edhe punëtori kur të punon, në fund të muajit e pret rrogën. Në nxënësi, kur studion, kur mëson mirë, notën e mirë e pret. Ajtë që nuk mëson, dina e merë ndëshkimin, e merë notën e dopt. Tash, Zoti Gjeleshanu në Kur'an, për shamëll, në disa vende përmend punoni, veproni, boni mirë, edhe pejgambera e sëratu o selam. Do të vazhdojmë ma vonë pra rrëth kësaj teme. Por, ajo që po më intereson për fillim të na përmendin disa për këtyre ajete që i përmend Zotin në Kur'anin familjar, rrëth shpërblimi të këty në punëve të mira si pas fes islame. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadu ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahun Gjellëshanuhu. Paqa, rahmeti dhe shpëtimi Zotit qoftë mbi Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Fillimisht më lejoni që të gjithë ata që po na shiqojnë nëpërmjet televizionit Besa, të gjithë besimtarët i përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqa, rahmeti dhe begati të Allahut qofshin mbi ju. Njëherët më lejoni që t'ju falënderoj edhe juve për ftesën dhe nikosisht e përgëzoj Këshillin Bashkëislame për këtë iniciativë kaq të mrekullueshme, për këto emisione kaq të mrekullueshme në këto ditë Ramazani, në këtë muaj cilin Allahu e dalloi prej muajve të tjerë, ditë net këto cilat Allahu Gjellëshanu i dalloi prej ditëve dhe netëve të tjera. Gjithashtu falenderojmë Allahun e madhnushëm që na ka mundësue pra që ta agjërojmë këtë muaj të Ramazanit. Lusim Allahun e madhnushëm që na i këtë pranua këto ditë të agjërimit që kanë kaluë, edhe inshallah edhe ato ditë që do të na vinë do t'i kalojmë me lehtësi, ashtu si që është razi dhe i kënaqur Allahu i madhnushëm. Pa dyshim se njeriun Allahu Gjellëshanu e krijoi në formën më të përsosur, e dalloi nga krijesat tjera me mendje, me logjik, dhe e bëri udhëheqës, e bëri me këmbës, e bëri halife në tokë, dhe në të njëjtën kohë ja zbriti Kurani Kerimin, ja zbriti kushtetutën hyjnore dhe e urdhëroi që të punojë punë të mira dhe të largohet nga veset e liga, të largohet nga të këqijat e mundshme, në mënyrë që të jetë i lumtur, në mënyrë që të jetë i shpërblyer në këtë botë dhe në botën tjetër. Padyshim se njeriu pra besimtari kur bën punë të mira, kur bën mirësi, ndihet komod, ndihet rahat sepse ka bërë diçka mirë dhe pret shpërblime edhe në këtë dunja, po pret shpërblime dhe të mira edhe në botën tjetër. Për atë se cilat janë ato shpërblime të cilat do të na vinë apo do t'i kemi për punë tona të mira në botën tjetër, më së miri na tregon Allahu i madhnushëm në Kur'anin Kerim në surën Al-An'am ayatin 160, ku Allahu xhaleshanu thot Bismillahirrahmanirrahim: Men jaa bil hasana falahu 'ashru amthaliha wa men jaa bis sayyi'a fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Sadaka Allahu al-Azim. Çe do të thot, dhe kush vjen te un me një vepër të mirë, atë do ta shpërblejm 10 fish. E kush vjen me një vepër të keqe, atë do ta ndëshkojm vetëm për atë. Wa hum la yuzlamun. Atyre nuk u bëhet e padrejtë. Nga ajetin e fjalë, nga kjo fjalë Allahu xhaleshanuhu, neve besimtarët, neve muslimanët kemi një privilegj, kemi një siharic të jashtëzakonshëm, sepse kur besimtari bën mirë, e kryen një mirësi, e bën një vepër të mirë, pret jo një shpërblim të Allahu, por 10 shpërblime në të gjitha periudhat kohore, ditën, natën, jashtë Ramazanit, do më thonë çdo periudhë kohore, e sidomos në mujt që i dalojnë nga mujt e tjerë, si që është pra muj Ramazanit, e sidomos në netët e mëdha, e sidomos në natën e kadrit, e sidomos në 10 ditët e dhulhigjes, ditë këto, netë këto, cilat Allahu i madhnushëm i ka dalu nga ditët dhe netët e tjera. Pra, të mirat tona, mirësit tona që ne i bëjmë gjatë jetës sonë të kësaj bote, do të na pasojnë shpërblime të mëdha dhe të shumëfishta të Allahun xhaleshanuhu. Ndërsa ata të cilët nga mosdija apo ndonjëherë me dije bëjnë ndonjë gaf, bëjnë ndonjë diçka që është kundërshtim me ato që ka parësit Allahu dhe pejgamberi alayhis salam, e bëjnë ndonjë të ligë, e bëjnë ndonjë gjunah, atyne do t'ju shkruhet vetëm një gjunah, jo 10 gjunahe, jo 10 të këqija, por do t'u shkruhet vetëm një. Bile bile, ata të cilët bëjnë ndonjë vepër të ligë, kanë njerë me vedije apo pa vedije, kanë njerë me qëllim apo pa qëllim, kanë edhe një mundësi tjetër të Allahu Gjeleshanuhu, kanë mundësi të pëndohen, kanë mundësi të bënë tëube për atë gabim që e kanë bo dhe talon në kompetencën Allahu Gjeleshanuhu, ua falë apo nuk ua falë.
Prandaj, edhe ata cilët gjatjetës e tyne kanë bo ndonjë diçka negative të keqen, nuk duhet të humbin shpresën të rahmeti Allahun Gjellëshanu hun. Sepse të gjithë ne edhim se kemi dy me lajke, njëra që qëndronë në kraun e djath, dhe tjetra që qëndronë në kraun e majt, që quhen kiramën kjatibin. Ajo kraut e djath shkruan veprat e mira. Ajo kraut e shmajt shkruan veprat e liga. Dhe kur besimtari bën një mirësi, bën një punë të mirë, ajo kraut e djath e shënon më njëherë. Kur besimtari bën një punë ligë, ajo kraut tjetër, kraut majt, nuk e shënon. Pret pra mos po bën pishman, pret pra mos po bën teube. E nëse besimtari ka bën ndonjë gjë negative, ndonjë vepër të keqe, duhet të pendohet të Allahun Gjeleshanuhu, sidomos në muajin e Ramazanit, sidomos në 10 ditën e mesëm, që jemi veç ndodhemi në ditën e mesit të Ramazanit, që këtë 10 ditë pejgamberi alayhis salam e ka quajtur magfira, falje nga gabimet. Dhe ata besimtarë të cilët me vedi apo pa vedi, me qëllim apo pa qëllim, e dinë se kanë bo ndoni të keqë, ndoni lik, të lik duhet të pëndon të Allahu për falin e ati gabimi dhe të shpresojnë pra në falje të Allahu Gjeleshanun. Pa dushim se si që ceket edhe në fillim të bisedes, kemi një numër të konsiderushëm të ajeteve kuranore që në flasin për këtë tematik, që urdhërojnë në punë të mira dhe që largojnë nga punët e liga. Allahu i madhnushëm me një ajet kuranor thot, Allahu është ai cili e krijoi vdekjen dhe jetën për t'ju sprovu juve si cili për juve ini me vepër mirë. Pra, në këta jetë koranor e përmendi së pari vdekjen, pastaj e përmendi vdekjen, jetën. Pra, Allah është ai cili ka kriju çdo gjë, atë që e shofim dhe nuk e shofim, atë që e dim dhe nuk e dim, të gjitha pra janë të krijuara nga anë e Allahu Gjeleshanuhu, si që është i krijuar edhe vetë njeriu, si që është i krijuar edhe vdekja dhe jeta, pra, edhe vdekja dhe jeta që kanë të krijuara vetëm me pa njeriu se apo punon mirë, apo punon drejt, a është aty ku don Allahu Gjeleshanuhu, a është aty ku është razi Allahu Gjeleshanuhu, a është prej vepër mireve, a është prej punë mireve që ta shpërbleje Allahu në botën tjetër. Janë dy ajete kuranore të surës Zilzal që mund të themi janë gjithë përfshirëse. Ku Allah i madhnushëm thot Bismillahirrahmanirrahim, wa me jamel mithkale dherratin khajre jera, wa me jamel mithkale dherratin shara jera. E kush bën mirë sa grimca, atë do të gjeje. Edhe kush bën keq sa grimca, atë do të gjeje. Andaj besimtari, muslimani, asniherë nuk duhet të anashkaloje të mirën, sa do që tjetë e vogël. Sepse edhe, ajo, edhe nëse e mira ati është e vogël sa grimca atomit, Allahu do ta shpërbleje, do ta mate me atë peshorën e tij, me atë kanarin e tij, me atë mizanin e tij, që është edhe më preciz se mizani apo peshori apo kanari i këtyre argjentarëve tash që e matin dukatin, një peshoje e Allahu Gjeleshanuhu që të gjitha të mirat që ne i kemi bën këtë dynjon, këtë botë, do të na paraqiten në ditën e gjykimit te Allahu Gjeleshanuhu. Padyshim se në shumë vende në Kur'an Kerim Allahu i përmend mirësit, i përmend punë të mira, i përmend pra veprat e mira. Në shumë vende në Kur'an i Kerim kemi illel ladhina amanu amilus salihat. Ata cilët kanë besue dhe kanë bë vepra të mira. Pra këtu e ndërlidh Allahu Gjeleshanuhu veprat e mira me besimin. Se nëse njeriu nuk është besimtar, nëse njeriu e mohon Allahun Gjeleshanuhu, e bon inqar ditën e gjykimit, e bon inqar ringjallën pejgamberin alayhis salam, dinin islam, edhe nëse bon punë të mira, pra nuk do të ketë shpërblime. Ndërsa besimtarët që beson Allahun hak, beson pejgamberin alayhis salam, e din se një ditë do të vdes, e din se do të ringjallë dhe do të jepë llogari para Allahun Gjeleshanu për veprat e tija të mira dhe të liga, ky është besimtari që ka besue edhe ka bo vepra të mira. Pra në shumë vende Kur'an i Kerim Allahu i madhnushëm i përmend mirësit, i përmend veprat e mira. Me një ajet kuranor, pra në surën Bekare, Allahu i madhnushëm thot, kush bën mirë, Allahu e di. Çdo gjë që ne bëjmë mirë është në vigjilencën, në ndjenjen e Allahut Gjeleshanuhu. Asgjë nuk mund të na ikë nga dija e Allahut Gjeleshanuhu. Bëm mirë apo bëm keq, jemi të regjistruar
Pra nga këto me like, kiramin kja të bin, jemi të regjistruar dhe Allahu Gjeleshanuhu i din të gjitha ato neve që i veprojmë gjatë jetës së kësaj bote ose gjatë kësaj dunjaja. Në një ajet tjetër kuranor, thotë në surën Gjathije, kush bën mirë, ka bërë për vete. Pra, nëse ne bëjmë mirë, kemi bërë mirë për vetë vetën tonë, sepse do të jemi të lumtur, do të jemi të kënaqur në këtë botë. Por edhe kur do të ballafaqohemi me Allahun Gjeleshanun në ditën e gjykimit, do të jemi të lumtur sepse veprat tona do të ndikojnë pozitivisht. Kjo fjala e një sa më pak përshtatet me një fjalë popullore. Bëjeni të mirë edhe në gjuje, le të harrohet. Për shembull, kjo është më shumë popullatën tonë, edhe shpesh në dëgjohet. Pra ty njerëz që me të vërtetë dëshirojnë të bëni punë të mirë, të sinqert, pa qenë për syje foqe. Bëjni punë, gjuje, le të harrohet. Mirë po, po prit kanë ditë gjykimit. Bile është një ajet kuranor që Allah i madhnushëm na tregon besimtarëve neve se nëse ne bëjmë punë të mira, nëse bëjmë vepra të mira, do të na shlyhen të ligat. Se Allah në Kur'an Kerim po thot innal hasanat yudhhibun sayyiat, më të vërtet veprat e mira i shlyhen veprat e këqija. Andaj sa më shumë punë të mira, sa më shumë vepra të mira të rëndisim, të akumulojmë në bagazhin e veprave tona pozitive, se do të na gjenden në momente, do të na gjenden në momente të vështira edhe në këtë dunjë, por edhe në botën tjetër. Vëllazër, Zoti që spaku, Zoti për hir të këtyre do t'ju pyesim, do të kërkojmë sqarim, spaku për hir të këtyre punëve të mira që i bëjmë, të na ruaj ndonjëherë prej të këqija që mund të na ndodhin, na ruaj ndonjëherë prej fatkeqësive që mund të na ndodhin, sepse këto muhabete janë në Islam, janë fenë islame, po janë mishruar edhe në gjuhën e popullit. E ka bën ai të mirë, thënë, edhe Zoti e ka pështu prej fatkeqësisë. Apo shef, filani, falani, shpesh kur ndodhë diçka, nëse vape ka ba, e Zotë e ka pështu. Orë në fëndi, me të vërtetë në dëgjumë një sharim, një shtjelim shumë fenomenal nga bashkime fëndinje se e përket temës shpërblimit mirësive dhe gjithë këto ajete që e përmendi imamin dëruar. Ajo që përmë interesonë pak, përdojmë pak ma fell mi hyjë kësaj teme, në aspektin akaidologjik, në aspektin e besimit, pse Allahu Gjeleshanuhu i shpërblen besimtarët për ato punë që i banë? Cili është ai sebebi, cili është ai shkaku që i banë Zotin ata t'i shpërblej qoftë në dynja, qoftë edhe në botën tjetër? Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit për pyetjen edhe faleminderit Molla Bashkimit që edhe i përmendi disa ajete përmbajtësore që kryesisht flasin rrëth veprave të mira. Edhe esencës së tyre, se vepra si vepër i ka si akt i ka dy anët, ose do të jetë e dobishme në shoqëri ose do të jetë e dëmshme. Kur njëri u bën një vepër të keqe, ajo është e dëmshme, pa diskutim. E ky dëm pastaj shkakton edhe një varg zinxhiror deri tek pala dëmtuar, e cila edhe e mallkon atë bërësin e veprës keqe. E në këtë muajt Ramazanit jemi, kur pejgamberi alayhissalam ka thonë se atit të dëmtuarit la turad, nuk i kthehet doja mbrapsht. Sa ma shumë me hik prej veprave të këqija e sa ma shumë me bon vepra të mira, është ai dyzeni esencial, parimor, platforma fesë islame. Por në minimumin e domosdoshëm, nëse nuk mund të bësh vepra të mira, bile mos bën vepra të këqija. Edhe është e vërtetë se vepra mirë ka sakrificë. Vepra mirë ka sakrificë. Për shembull, dikush me dhon një hajrat është sakrificë. Do të thotë kërkohet mund. Edhe fizik, edhe material. Po pra, keni plot ajetet të Kur'anit që thonë se nuk mund të arrini knasinë e Zotit derisa nuk e jepni ato që e keni më të këndshme, më për shpirti. Ajo pak e vështirë të na në lukët.
Tash kur të marrim, nëse është e dhënë, kur të marrim me dhënë, kthyem çfarë çka s'na pëlqen, çka ka dalë prej modës, çka se veshim, çka është vesh shumë më herët. Diçka që s'na duhet, ato jemi të prirur me dhënë. Por shpirti i fesë islame e motivon njeriun që ta jep diçka të dobishme, të mirë, që e ka një lidhje emocionale me pasurinë apo me veprën e mirë si bamirësi. E kur e jep atë, aty matet niveli i bamirësisë dhe i veprës mirë. Matet. Se nuk do të jetë veprë e mirë ku me ditë sa, nëse e japim diçka që na ka zënë rrugën dikun. Por jo, diçka që popullit thotë nuk mund është me bo mirë, palën vetin keqë. E hajde ta përjetojmë pak bamirësinë se sikur na ka kaluë në përdorim klishe e në rutinë, bamirësia. Edhe pse Allahu e shpërben bamirësinë. Unë dua të them se edhe njeriu ato që jep të më të dashurën, më të këndshmën, më të mirën, ose në rastet të caktuara mund të bëjë edhe ndonjë vepër që nuk ka të bëjë me të dhënë, por ka të bëjë me një angazhim praktik. Ti ndihmosh dikujt fizikisht ose me fjalë ose vetë duke u angazhuar në forma të ndryshme. Format e bamirësisë janë të lloj-llojshme. Edhe janë të përditshme. Kur njeriu don të bën mirë, ka alternativa. Amo unë dua të besoj që ajo krye mirësia e të gjitha veprave të mira, e që u jep shpirt, u jep dimenzion, u jep rol, u jep funksion veprave të mira, bamirësis, është qaulu la ilahe illallah. Fjala la ilahe illallah. Shumë e shkurtër, shumë e thjesht, maksima popullë njefësi shahadet, La ilaha illallah nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Apo ajo forma besueshmërisë me besues se Allahu është një i pa alternativ. Ai që përjeton La ilaha illallah në shpirt, në zemër, arrin ta përjetoj edhe bamirësinë edhe veprën e mirë. Është thjesht sikur këta telefona celularët e tonë që marrin val për një sateliti dikun. Që është i vendosur në gjithësi që ne nuk e dim, por që efekti i tyre varet prej një sateliti, prej një vale të caktuar ku tani. Thjesht njerëzit marrin reflektim për bamirësi. Kret sa janë të lidhur me çfarë fjalën la ilaha illallah. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Jo rastësisht i madh i zot. Përveç është miftahul gjenne, është qelsi gjenetit, po flasin për shpërblim të mirësive. E ka vlerësue më shumë se gjdo bëmjësi tjetër. Na mund të bëjmë bëmjësi jemi në gjerim, edhe është i badet specifik. Por a mund krahasohet i agjerimi me la ilaha illallah? Pas mund krahasohet. Se është një qelsë i gjenetit edhe një krye vepër, një krye akt për besimtarën, për njeru. Hazreti Musa me një rast e ka zhvillu se pejgamberët e kanë pasur atë aftësi që të zhvillojnë biseda me të madhin Zot. Edhe pejgamberi ynë, Muhammedi a.s. e ka pranu shpallën edhe ka bisedu, por Hazreti Musa ka qenë kelimullah, i bashkë biseduar me Allah. E me një rast i kërkon Allahut allimni shay'an, Zot i madh, më mësot diçka edhe kuruke që unë të përkujtoj ty o edhe uke bi edhe unë të lutën ty me ta. Allahu për i thot ja Musa kul la ilaha illallah. O Musa, thuj la ilaha illallah. Hazreti Musa po i thot, po ka fjalë,
kullu ibadike yekulun. Këtë fjalë krejt e kanë thonë. Ideja është që të më veçash me diçka. Ente hisseni që të më veçash me diçka që nuk e ke veçu asje pejgamber e as dikën tjetër. Ma mësot diçka të veçantë që ta kem si ti par dallueshmërie. Me atë rasti madh dhe zot po i thot Hazreti Musës, është hadith sahih. Po i thot sikur të vendosej në njërën anë të peshorës. Toka e qiejt bashkarisht edhe gjithçka që ka bejnë human mes tyre. Edhe në anën tjetër të peshorës të vendoset fjala la ilaha illallah. Kjo fjalë ka me pas vlerë më shumë, ka me peshu më shumë. Më shumë se toka e qielli dhe gjithçka që ka aty në natyrë. Aq i madhi Zot e ka vlerësuar. Se fjalë në momentin që themi fjalën la ilaha illallah. Në zemrën tonë, në shpirtin tonë e kemi përvesuar një fuqi e cila i jep rol, i jep kuptim çdo vepre që ne e bëjmë në jetën e përditshme. Çdo vepre që bëjmë, se ka plot raste kur e bëjmë një vepër të mirë, e bëjmë një vepër të mirë na hoxhallart, o themi xhamatit se vepra mirë do të pas njëtin e mirë. Kështu i themi, innamal a'malu binniyat. Vepra shpërblen sipas qëllimit. A mu po harrem se është një hadith i pejgamberit alayhis salam një tjetër. Innamal a'malu bil khawatim. Vepra shpërblen sipas asaj se si përfundoj. Se ka raste kur dikush e nis me një të mirë, por në ndërkohë e prish një jetën. E ka nis me një të mirë, por gjatë rrugës për një vepër të caktuar, dikush ja prish terazin edhe thot, aj, jo, për shkretë e njëzja këtë vepër se s'pe meritoj ka. Pse? Se e ka nis për njëri, nuk e ka nis për kohullë, la ilaha illallah. Se ka nis për Allah. E kja fjala la ilaha illallah, kur është besimi pastër, kur përjetohet në shpirtin e njerit, më bamirësin vetë protagonistin e veprës së mirë. Nuk e bën njeriu më veprën e mirë sa për njerëzit. Por në radhë parë bën për Allahun, e pastaj efektet e kësaj vepre dikush për njerëzit mund t'i përfitojë. Dhe e kundërta, kur njeriu nuk e bën për hir të Allahut një vepër të caktuar, i vepër që është, se pejgamberi alayhis salam ka thënë el halalu bayyin wal haramu bayyin. Njerëzit i dinë cilat janë veprat e mira. S'ka nevojë të jam sem tash këtu as këtë emision e as hoxhallar, na mund të flasin për vepra më praktika, më konkrete ndonjëherë. Por në parim veprat e mira i dinë të gjithë si njerëz. Edhe kur njeriu nuk ushqehet në zemrën e tij me fjalën la ilaha illallah, atëherë ai njeri gjithçka do ta ndërlidh me faktorin njeri. Gjithçka do ta ndërlidh me faktorin njeri, edhe shpesh herë e prish një jetën, e prish një bamirësi. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal idha, për shembull, është ai ajeti i Kur'anit që na ka thonë, o musliman, mos i prishni sadakatë juaja bil manni wal idha, me të lavdruar, me të krenuar para ati të cilët i kene bo mirë. Si janë momente kur bëhet një vepër e mirë edhe mund të prishet ajo vepër e mirë, mund të humbet shpërblimi. E fjala la ilaha illallah i jep kuptim. Unë veç edhe pak duhet ta zgjeroj këto, se dikush mundet me thonë edhe prej muslimanëve, hoxha efendi e thash la ilaha illallah u krypuna. Jo. Esenca është përjetimi i kësaj fjale, i kësaj maksime, që është ajo preambula kryesore e fesë islame, ai hapi parsor, fillestar për secilin që hyn në islam që e përqafon për islam. Nuk është thjesht një shqiptim teknik e fizik, por mbi gjitha është një shqiptim shumë shpirtëror e përmbajtësor. Njëherë njeriu me përjetu fjalën la ilaha illallah,
me shpirtin e tij. Nuk ka kush, nuk ka kush, ashtu si që ka thonë, si që është thonë Azeti Musa, se kretë dënjohën mja qitë me njohën, mes tokës edhe që edhe që ka ka, të nënë tjetër lajle, edhe këti personi, kretë mja qitë dënjohës, mja qitë në njërën, në njërën antë për shurës, edhe fjallin mi thonë, heq dorë, nuk heq dorë për fjallës lajle. Qka tha Azeti Bilali? Kur ja bënë tërturat më matë egra, akoma ishte fillimet e para të fesë islame. Akoma nuk e kishte shijuar në tërësi përmbajtjen e fesë siç ne mund ta shijojmë. Siç ne mund t'i dim normat, mund t'i dim dispozitat, mund ta kemi një koncept të transformimit të shoqërisë, çfarë bën njeriu, çfarë bën feja vetë individit edhe përmes tij edhe vetë shoqërisë. Akoma nuk e kishte se ishte fare në fillet e para. Se Islami, Kurani ka zbrit për afërsisht 23 vite. Dispozitat janë kompletuar. A më tha, vallahi la udennisi, la udennisu lisani ba'de an tahira Allahu biliman. Nuk mundëm më të ndyti fjalë gojën gjuhën time me diçka tjetër përveç se që me ato që Allahu më ka pastru me iman. S'mundët bjerë se i madhi Zot në adënën e njeriut, në adënën e njeriut e ka vendos magnetin e imanit. E ka vendosur magnetin e imanit. Në atë moment, në mbram e patëm, a kur ishte një natë një emision që thamë, duhet njerëzve të flasim. Pra për bëhon njeri pozitiv, a ishte mbram, duket. Të flasim njerëzve. Të flasim njerëzve se pejgamberi a.s. me ka zgjeruar misionin e vetë, përvese me shëmbulltyr, por a duke fol njerëzve. Duke thirë. Shumë thjesht. Shumë thjesht. Unë jam pejgamber i Zotit, e janin adhuron Allahun. Shumë thjesht. Amo ata kur herdhen edhe ju përgjigjen fjalës së pejgamberit alayhissalam, apo thjesht që nisa fjala pejgamberit, dhira pejgamberit gjeti përkrahje në zemrat e tyre, sepse hazë njerëzit e kanë magnetin e imanit në shpirt. Në ADN e kanë magnetin e imanit. Vetë se lypsët, sikur se magneti që aktivizohet kur ja afrem një kontrast, po ashtu edhe çështja e magnetit të imanit aktivizohet kur njeriu i fol dikujt, e këshillon dikujt. Sa njerëz, unë vetë personalisht kom pasur rase, po duhet besoj që edhe ju, kur kanë hyrë për herën e parë në xhamin, për herën e parë kanë hyrë me fal namazin e xhumos. Kur kanë dalë për namazin e xhumos, sa është për veprat e mira për namazin pyet. Kur kanë dalë për namazin e xhumos, mua më kanë thonë, nuk e di, është diçka një fargjeni pa përshkrueshme. Një fargëzimi me zi po pres me harën gjumaja tjetër. E kanë thonë këto se e ka po që është në atë moment shpirti, zemra ti pulson për fjallën la ilaha illallah. E ka përvesu si duhet. A ti ofroja këtë mirat e dunjohës në kompenzim me lanë fjallën la ilaha illallah. Nuk e le. Për nënën tjetër ky e ka fituat fuqin për qenë bëmjës për vepru mirë. Ma nuk është ai më problem. Ai është njëri qytetari më konstruktiv i shoqërisë. Ai hec sikur njëri kur hec në përthera duke u rujt prej të këqijave. E vet rujtja prej të këqijave është vepër e mirë. Pra që tham se nuk do thotë ndonjëherë edhe duke mos bërë keq është vepër e mirë. Jo vetëm edhe bëj mirë, aja bëj mirë çesasi. Prandaj në përgjithësi dua të ta përmbylli këtë pjesë, fjala la ilaha illallah i jep rol njerëzit e përmes e njeriu i jep kuptim veprave të tij që bën në jetën e përditshme e bashkë me të e ka dhe edhe qelsin e xhenetit inshallah. Prandaj është edhe më rëndësi mund të themi që në momentit në agoninë e vdekjes më shumë ti që thënë edhe thënit i pejgamberit e sratu së ramësimit e tia që më së miri ati që është në agoninë e vdekjes t'ja përsëritim sa më shumë atë fjallin la ilaha illallah. Po, pra. Po sa do pak më së apresim na atë agoninë e vdekjes e jetën e kemi për jetëm këtë mirat atër spaku këtë fjallë ta zbatojmë jetën tonë me çdo përpikmëri ashtu siç ka lyp
Allahu Gjellëshanuhu. Bashkimi Fendi, jemi tek shpërblimi i mirësive. Pa dyshim që në këtë aspekt, thënjët e pejgamberit alayhissalatu wassalam, i cili jo vetë që ka thonë, po ka qenë edhe shembull për punët e mira që i ka bo, në shumë të rasteve, ka pas raste të tjera që kanë bërë vepra të mira, edhe ai më njëherë i shpërgjigjur me shpërblimin që do ta pret ai në këtë dynjë ose në ahiret. Cilat prej këtyre thënieve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose veprimeve të tij ose miratimeve të tij që i ka pas gjatë jetës së tij do të na i përmendish sonte? Pa dyshim se pejgamberi alayhis salam shumë thënie të tij, kemi shumë hadithe të tija që na flasin për mirësit, për punët e mira dhe për shpërblimet të cilat do t'i kenë besimtarët në botën tjetër të Allahu Gjeleshanu. Unë do t'a veqoja një thënje, një hadith të pejgamberit a.s. që Muhammedi a.s. thot, aj njëri, aj besimtar që dëshiron me bo mirë dhe nuk arrin ta krye atë punën e mirë, do t'a ketë një shpërblim, do t'a ketë një sevap. Vetëm pse ka dasht, do më thonë, mendimi ti, bindja ti, njeti ti, ka qenë për me krye atë punë të mirë, po ja që nuk arrin me krye, do t'a ketë një shpërblim, do t'a ketë një sevap të Allahu Gjeleshanu. Dhe besimtari që mendon me e bo një vepër të mirë, mendon me e bo një mirësi, një punë të mirë dhe arrin me e bo atë, do të ketë shpërblime dhe sevape 10 fish pra, sa 10 sevape. Dhe këndër lidhet me atë bisedën e juaj Oran Efendi, ku pejgamberi Islam thot, nëse mendon me bo keq dhe nuk bën keq, do ta ketë një sevap, do ta ketë një shpërblim. Po pra. Do të thot, dëshiron të bëjë keq. Shejtani e cyt e nxit por një të keqe me bo, atër ai thot, unë jam në vigjilencë në Allahu Gjeleshanuhu, Allahu është duke më shikua, është duke e ditë për këtë vepër që unë po e bëj, dhe nëse nuk e bën vetëm e vetëm për hatër, për hirë të Allahu Gjeleshanuhu, atër ki do t'i shkruhet një sevap. Pra dhe kur dona me bëjë keq dhe nuk bëjmë kemi, shpërbim të Allahu. Ideja është kur ky person ka mundësi ta bëjë të keq. Dhe nuk e bën. Edhe nuk e bën. Natyrisht. Jo vetëm kur absenon kështu. Dhe ata të cilët apo apo ai person i cili don me bëjë diçka keq edhe arrin, mrin me bëjë keq, e ka vetëm një gjuna. Kjo është një privilegj, është një diçka e mrekullueshme, jashtëzakonshme për besimtarët musliman. Po këtu, kur këtu a hyn edhe ata persona, dohon ai që e mendon edhe realizon atë mendimin e keq. Këtu a hyn edhe ata persona të cilët e mendojnë, por nuk mund ta realizojnë. Jo që është tërhek, po i ka ndal pengesa gjatë rrugës, nuk mund ta realizon atë mendimin e keq, atë veprën e keqe. Po ndërlidhim me fjalën e pejgamberit, inna me lamalu bin niyat. Domethënë, në varësisht se çka është një jetë tyne. Nëse ai tërhiqet dhe largohet, pse nuk ka mundësi me e bon këtu, është diçka tjetër. Por nëse tërhiqet vetëm për atë se po e shef dhe po e din Allahu Gjeleshanuhu, frigu prej Zotit, këtu friga Allahut, këtu është domethënë shpërblimi i tij dhe sevapi i tij. Po nëse ka dëshirë me bëj keq dhe bën keq, atij do t'i shkruhet një gjuna. Po natyrisht nëse pendohet, kërkon falje te Allahu Gjeleshanuhu, mbetet në kompetencën e Allahut, në hulletin dhe në dëshirën e Allahut Gjeleshanu, e fal apo nuk e fal. Prandaj është një diçka. Ky gjuna shkruhet tek Zoti, edhe ai do ta merr dëshkimin, përmendëm në disa rënd dynjë dhe ahiret. Mirë, po gjuna i tjetër është se e ka dëmtuar palën tjetër. Këtu ai spaku duhet ta ndjejë në veten e vet. Ajo ndërgjegja e tij, ai imani, besimi, nëse ka pak, duhet të vlon në zemër çka bën ai, bën a keq. Qoftë vrasja Zotin e rujt, qoftë dëmtimi, qoftë rrahja, ose për i natë qohët, tash në idim, lagjët më halët i kemi të ngushta, agrith veturën, jo jash përthen gumën, makilon paradires, probleme me cilat po bashk jetojmë tash. E tash, përveç ati gjinohet që du të amer a i spaku, duhet që në zemën e vetë... Mendije keqardhje. Mendije keqardhje, dhe sa më shpejt, nëse bën tobe si far sa më shpejt me shkuat me kërku falje atij. Nëse ka mundësi po. Nëse ka mundësi mja rregullum, më riparua atë gabim që e ka bën.
Se shpesh herë njerëzit mendojnë se gjinojnë, hajtë se Zoti ma falë, se s'ma falë. E ku metë në dynja, a ju dëmtu pala? Halallëk edhe pale, se ati që i ke bo dëmë. Naturisht kuptohet edhe kjo. Kemi edhe shumë hadithet e pejgamberit alayhi salatu selam që na flasin rreth mirësive dhe rreth mirave, rreth kësaj tematike për cilën po bashkëbisedojmë. Pejgamberi selam e pas ka pyet Hazreti Bilalin radiallahu anhu, ja Bilal, cila është puna jote e mirë, thot që kam dëgjuar të rrahurat e nallaneve tua në xhennet. Hazreti Bilali ka thonë, unë çdo herë që kam marr abdest për me fal namazin e caktuar, asnjëherë nuk e kam lënë pa e fal dy rekate namaz. Do të thotë, çdo herë që kam marr abdest dhe u përgatit për vaktin e caktuar, qoftë dreka, qoftë ikindia, paraprakisht i ka fal dy rekate namaz. Dhe ky namaz është namaz nafile. Edhe ne të gjithë e dimë se namazi është imaduddin, është shtyllë e fesë. Dhe është pi punëve, pi mirësive më të mëdha, pi veprave më të mira të Allahun xhaleshanuhu, që janë të lavdushme dhe do të shpërblehemi shumë fish të Allahu i madhnushëm në ditën e gjykimit. Dhe neve asesi dhe asnjëherë nuk bën ta neglizhojmë. Tani kemi për shembull namazet e teravive. Xhamit për fat keq i kemi të mbyllura, vash Zotit që të na hapën sa më parë dhe sa më shpejt. Por dëgjojmë nga ana besimtarëve, në kanë thonë hoxhallarët se namazit taravizi ishë sunet edhe po bojke mos me falë, nuk ishë shumë, dhe më thonë në këtë formë, këtë mënyrë. Nuk du të ta neglizhojmë. Hazreti Bilali ka falë nga dy rekate na file para çdo namazi dhe ky veprimi ti ja ka mundësua që të dëgjohë në allanët e ti janë gjenet nga pejgamberi alayhis salam, po dhe shumë punë pira që ka bënë, po lëre neve ma që do të fitojmë se va shumë fish se jemi në mujë në Ramazanit. Dhe teravit, namazin teravive të falim edhe në për shtëpit tona, me familje tona, me fëmijët tonë, bashortët, babën, nonët dhe të gjithë familja, të kryjmë këtë ibadet të Allahut xhaleshanuhu. Se nuk bën me neglizhue, edhe me largue dhe me thonë se është pej syneteve, falim fardhin e falim vitrin dhe e kum krye. Dhe faktikisht e ke krye, ama shpërblimet, mirësit janë të shumë fishta dhe të mëdha nëse ne falim edhe synete, nëse ne falim edhe nafile, namaz vullnetar gjatë kësaj periudhe kohore kur jemi para. Bashkimi efendi, pak ta zbresim në aspektin më praktik, me që edhe bamirësia përkasisht mirësit, me që po flasim për mirësit, vlerësimi, shpërbimi i mirësive si pas islamet, mos ta kufizem tash edhe një vepër të mirë që bëjmë vetëm në ibadete, sepse nuk është edhe qëllimi islamit që veprat e mia ti kufizojmë vetëm në ibadete, në namaz, në sadaka, ku ta di. Unë edhe ju besoj që keni parë nëpër librat ulemave, po edhe një praktike pejgamberit alayhis salam është nga kontakti që ka pasur me sahabët. Bile ulemaj i këtoj si El Furuk El Fardije i kategorizojnë ato veçorit individuale të pyetësve që kanë ardhur te pejgamberi alayhis salam, janë interesuar për një çështje caktuar. E pejgamberi alayhis salam nuk i ka kufizuar mirësitë vetëm në ibadete. Pra, i ka kufizuar edhe në jetën e përditshme. Se është mirësi edhe të pajtosh njerëzit. Është mirësi të cilësh mirë me kolegën e punës. Është mirësi që është i mirë në familje, që është i mirë me bashortën, me fëmijë, që është i mirë me prindrit. Është mirësi të respektosh udhëhecin. Është mirësi të respektosh shokun, të ndihmosh shokut. Pra, nuk po di tash atë katalogun e të gjitha mundësive dhe aspekteve që mund të njerit bën mirë. E pejgamberi alayhis salam shpeshherë për të njëjtën pyetje ka dhënë përgjigje të ndryshme. Ka shku dikush edhe i ka thonë, cila është vepra më e mirë e më e hab ilallahi, që është më dashur tek Allahu e që unë duhet ta bëj. E ka pa tash pejgamberi alayhis salam që ka pas mos marrveshje me dikën, i ka thonë se më e mira është el islahu bejnen nas.
pajtimin mes njerëzve ose as-sulhu bejn an-nas. Nëse ka pas dikon që ka problem me prindërit e tij, i ka thonë bamirësia ndaj prindërve. Nëse dikon e ka pas që ka problem me namaz, nuk po fal namaz, nuk ka haber xhamis, nuk ka haber imanit, i ka thonë vepra më e mirë është enta abudallaha, ta adhurosh Allahun. Dikon që e ka pas se ka pasuri por nuk po jep zekat, ka thonë zekat është s'ka vepër më të mirë mo. Pra bëhet fjalë për një pyetje të njëjtë, ka dhënë përgjigje të ndryshme. Pse? Sepse edhe ne sot në shoqëri kemi individualitete të ndryshme, raste të ndryshme në shoqëri. Edhe ati cili është duke punuar në punë e që ka një kolegë, do të themi se bamirësi ose vepër e mirë shpërblyeshme është korreksia në punë, jo në ndërskamsat. Edhe ai cili është punëdhënës ose ai cili është punëtor, do të themi se respektimi i punëdhënësit i orarit punës, respektimi i vetë punës, do të tjetë në nivel pavarësisht atë shef punëdhënësi a nuk shef punëdhënësi. Se ka plot raste, ama ato që e tham pak më herët, të gjitha këto ndërlidhen me ato la ilaha illallah. Pse për shembull Allahu tash po flasim për shpërblimin e veprave, për shpërblimin e mirësive. Pastaj ajeti Kur'anit që besoj e dini të gjithë, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ata të cilët thanë Zoti ynë është Allahu, edhe qëndruan këto. Qëndruan këto. E po pikërisht është kjo qëndrueshmëri. Nuk mjafton ne vetë të themi la ilaha illallah, të falim namazin, të bëjmë agjerimin, ndërkohë që përmbajtja jonë në sfera tjera të shoqërisë, në raportet ndërnjerëzore, ndërfamiliare, e ku ta di, nuk është në nivelin e duhur. E Allahu po thotë ata që thanë Zoti ynë është Allahu, edhe qëndruan këto, po jo qëndruan vetëm, nuk ulo hatën veç në këtë maksim, ama dhe ishin frytëdhënës, ishin qytetarë, që po themi qytetarë konstruktiv, që po insistem se muslimani duhet jetë ideal, shembol ideal në shoqëri. Nuk mund tjetë musliman që e ka përvecuar, e ka kuptuar si duhet konceptin e fjallës la ilaha illallah, gjersa veprat e ti, performansa ti në publik, në jetën e përditshme, në marrëdhënien ndërnjerëzore, nuk është e mirë. Edhe bëhet për ibret. Bile edhe për ato na shihet shpesh më e madhe, me bën hoxha diçka, thënë, ai zhveti s'ka bën palaçka, po jo ti pse më bën? Ose në namazdar, jo si ka bën palaçka, po pse ti s'bën më thon këto? Pra se dalim kontravers. E Allahu tha, ata që qëndruan këto në momentet e vdekjes, inna alladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah. E Allahu pi ash problem kta qe e bon jeten e tyre ne nje lloj as thojza asketizmi te rëndomt, jo asketizmi në forma ndryshme, sepse të tërhiqesh prej harameve e të jepesh vetëm ka veprat e mira është një model i asketizmit kështu publik. E kta qe e bon gjë të tillë në momentet e fundit të vdekjes, në momentet e qasit e fundit të jetës e tyre, Allahu ka premtu si hereq. Në atë moment, me laqet do të zbresin të të nezzelul me laikit e la të khafu, dhe kanë mi thonë mos u friksoni për vdekjen që për ndodhë, gajle mëse keni që për ndodhë vdekja, e la të khafu e la të hazenu e ebë shiru bil gjenet, asë mos u brengosnu si hereq prej Allahu të keni gjenetin. E këta njerëz në këto çaste do ta shohin ëmbëlsinë e krejt atij kontributi në jetën e përditshme të atyre të veprave të mira, atyre bamirësive, atyre korreksive që kanë pasur jetën e përditshme, që gjatë gjithë jetës së tyre në atë moment do ta shijojnë drejt për drejt mëshirën e Allahut, edhe do t'i shohësh se
atyre që janë ato çaste të agonisë së vdekjes. Sikur njerëzit kanë mundësi të thënë, "Hey, hajde rikënisni na, mëzitni për vdekjen që ndodh njerëzve." Të afërmë, a mua ata kanë e kanë shijuar me zipresë me kaluën në botën tjetër. Kjo është vdekja aty në muslimanëve që mba, që jeton një aty me vdekjen. Do ta vazhdoj edhe pak aty ku elam me fjalën e pejgamberit alayhis salam që thotë gjëja e parë që do të pyetet besimtari individi është namazi. Nëse do të jenë punët mirë me namaz do të vazhdojmë tutje, nëse jo do të thonë Allahu bof rahmet. Edhe pse është ndjeni Allahu i madhnushëm për robin që shkoi vetëm te Allahu xhaleshanuhu, po pyet ky rob jam që erdhi unë, a ka qenë namazli, a ka bën namaz? Po ja ka. Thot, a ka eksik, a ka mangi namaze? Po, ja, rap. Thot, ato synetet ka i ka fal, kompenzon e thot në farës. Pyt Allah i madhnushëm, a ka ende, a ka hala, a ka mo namaze eksik dhe bush? Po, ja, rap. Thot, namaze na file, a ka fal, vullnetare? Po, ka fal, kompenzon e në farës. Prandaj është i pej mirësinave që nuk do të duhet ta neglizhojë muslimani, sepse është ibadet, është, më thonë, ruku, është sejdë, është madhrim dhe dhikër i Allahu xhaleshanuhu. Padyshim kemi një numër të konsiderueshëm të haditheve të pejgamberit alayhi salatu wasalam që na flasin për punët e mira, që na flasin pra për veprat e mira, që Muhamedi alayhi salam ka thonë, m'jan ekspozue, m'jan paraqit punët e mira të ummetit tem. E njona për punëve të mira që e kanë bo është të dërgimi i një pengese që i ka penguën njerëzit në rrugë. Ose tjetra, thotë Muhamedi alayhi salatu wasalam, që na në herë nuk e zënë kur zhëhiq. Është diçka për ne shumë e thjeshtë. Ose një mbeturinë me marrë me qitë. Po, me qitë, më thonë, rrugë, ose në një kanaqë, ose në një levorët bananës, që kemi shprehi ne këtu, më thonë. Nëse që jesë është gjëna, nëse e hekish se vapë. Nëse e sepse, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do më thonë, i kam parë prej veprave të mira, prej mirësive, ata që i kanë lërguat, do më thonë, pengesin nga rrugët që i ka pengu kalimtarët. Ose, kam parë një njeri cili ka qenë duke dëfryje në gjennet, vetëm e vetëm pse i ka prej një degë apo një dru që i ka pengu kalimtarët. Do më thonë, të jesh bamirës në praktik, të jesh, do më thonë, mirësi të vazhdushme gjatë jetës së kësaj dunjaje apo gjatë jetës së kësaj bote. Ne përmendëm shpesh herë në për ligjëratat tona se një njeri, një burr e ka fituar xhenetin vetëm e vetëm pse i ka dhënë një qen i ujë me pi. Po. Ndërsa një grua pra është bërë sebeb me hyn xhenem vetëm e vetëm pse i ka ngujuar një mac dhe nuk i ka lënë të lirë të ushqehet me rrezikun e Allahut xhaleshanuhu. Pra, gjona shumë timta. Shumë timta të thjeshta. Do më thonë, ndoshta në sytë e njerëzve që nuk kërkojnë shumë mund, fitohet xheneti apo xhenemi. Do thotë, neve si besimtar, asesi nuk mund të themi se unë fali 5 vaktet, jam njeri i mirë, jap zeqat, agjeroj Ramazan, dhe pa dyshim do t'jem prej xhenetlive. Jo, besimtarë gjithherë duhet të vazhdoj mirësit e tia, po gjithmonë ta mbështete vetë vetën e ti në rahmetin, në mëshiren e Allahut xhaleshanuhu, sepse edhe pejgamberi sa më ka thonë, edhe unë pa mëshirën e Allahut, pra nuk do ta shijoj xhenetin. Pra, çdo herë dhe gjithherë është rahmeti dhe mëshira e Allahut xhaleshanuhu që duhet të jetë pra tek besimtari. Kto janë disa punë ndoshta që në shiqim parë na duken të vogla apo të thjeshta apo të lehta, edhe besimtari gjithherë në vetveten e tij duhet ta ketë bindjen të jetojë ndërmjet frikës edhe shpresës. Frikë, sepse do të na ndeshkojë Allahu i madhnushëm për gabimet tona eventuale, sepse është shedidul ikab, është ndeshkuesi i rrit. Por do të na shpërblejë dhe do të na fale për ndonjë gabim tonën aty këtu, sepse është Gafurur Rahim, na i fal gabimet në të gjitha periudhat kohore, e sidomos në muajin e madh të Ramazanit, që është muaj mëshire, muaj rahmeti, muaj bereqeti. Po shkëndijim, nëse për këtë gjëna të imta që na duken neve në syrin e njerëzit, shpërblehet e merë kështë shpërblim e merë shpërblimin matë matë që gjithë njeve synojmë gjenetin. Atëherë, qka nëse marim i qesim në ato punt praktike, o shantashën në këtë ditë, në këtë muj,
midis majt njeri agjeron gjithë ditën, ai që punon lodhet prej mëngjes deri mbrëmje, nxehtësia, temperatura vetë kanë filluar pra me urrit. Padyshim që sevapët janë hala ala më të mëdha. Ai që jep mallin, pasunin për izat Zotit e ndon zeqatin e jep sadakën për atë që ka nevojë gjëra të tjera, pra këto janë hala punë më të mëdha që meritojnë shpërblimin tek Zoti. Kemi disa pyetje që janë bërë bashkimi fëni, njërin prej teleshikuze. Thot, unë shumë e kam ndihmu një familje me shumë gjana që kanë pas nevoja ta. Mirë po, një herë s'ju ka ra nër men për me më thonë faleminderit. Qëra do t'ishte këshila ju për këtë person? Po kjo ndihmesa do më thonë është mirësi, është mirë, është puna mirë. Ai ka prit një farë personi leta pret shpërblimin të Allahu Xhelashanuhu, do të thonë botën tjetër, edhe natyrisht gjatë asaj periudhe kur i ndihmon dikujt, ndihesh shpirtërisht më komod. Ndihesh do të thonë i kënaqur në shpirtin tonë sepse ta ka mundsuar Allahu dikon me ndihmue. Tash ajo pse ata nuk kanë qenë falëndërues, edhe nuk e kanë falëndëruar, le të mbetet në kompetencën e tyre. Në ndërgjegjen e tyre, ndërsa ky i cili ka bën mirë, le të vazhdoje, edhe pse nuk janë falendërues, le ta dije, le ta pritë shpërblimin të Allahut të madhnushëm në botën tjetër. Inshallah. Orhan efendi, po dalim me diçka me ju në këtë aspektin social. Thash atë që pyeta pak, po duam të zgjerojmë këtë temën. Shumë njerëz presin që për një punë vogël që e bëjnë, me njëherë me kërku knatësin e tjetër se falëndërimin duke shprejnë në format ndryshme. Mirë po ka për fatë keqë edhe të tilë që kërë të bëjnë punkt kanë qef mu papak para njerëze e mu duke. Qka të fatë feja islamën për këta njerëz, pra qështë jetë puna ma e mirë, qështë jetë se vopi sa ma i plotë që këta njerëz të amrinë razilokë në knatësin e Zotit? Ndo njëherë e shpesherë njeri do të ndihet i lumtur që është dhënë mundësia për me bë mirë. Se, për shembull, e fillojmë ndërtimin një xhamie. Xhami në një vend caktuar, në një fshat, në një lagje, për ditë nuk ndriçon. Të është hap poligoni me bë mirë. Dhe do të mendoni njëri vetëm me fat që ka mundësi të bëj mirë dikun. Se vjen kohra kur edhe nuk ka njëri mundësi të bën mirë. Ose s'ka mundësi vetë të bën mirë, ose s'jepet mundësia ku të bëj mirë. Në përgjithësi, bëmirësin duhet të shijojmë vetëm për Izat Zotit. Edhe ajo që ishte pyetje për mulla bashkimin. Në bëmë fjalë për palën tjetër, sa na din kimetin, sa na falenderon, sa na s'na falenderon. E nuk ka prej harresës. Po, s'ka rëndësi ose gëzimin që ka marr diçka, ka harruar me falëndërues. Po, do të ishte shumë normale dhe shumë njerëzore, shumë etike që dikujt të cilët i bësh mirë, atë të jetë mirënjohës. Por ti si bamirës, mos e kurzo bamirësinë me çdo kush me mirënjohjen e tij. Pse? Se në atë moment kur e kurzosh me mirënjohjen e tjetrit për një bamirësi të caktuar, të humë vullneti, si që ka ndodhë rasi, nuk ka qenë falenderus, e tash herave tjera mund tjetë dekurajus e ty me dhonë me bon mirë. Dhe nënën tjetër, aji cili ban mirë, nuk gudzën të lavdrohet ati që i ka ban mirë. Të thush, unë të bëra këta, unë të ndimbova, unë të bëna kështu, mas i shakon unë, se janë këto prej atyre tre momenteve, që ulemaja thonë, imam Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, ka përmend në veprat e ti, janë tre momente kur njeriu e humb shpërblimin e vepras. Cila? Momenti i parë është, wa men yakfur bil imani, faqad habita amaluhu. Ai cili është musliman, edhe bëhet jo musliman, pra e mohon besimin e vet, në këtë rase ka humb shpërblimin tek Allahu, pra vepër të caktuar. Momenti i dytë është kur i krenohemi atij të cilët i kemi bërë mirë, i themi se mos më paskon on ti kishe vdek. E momenti i tretë është kur veprat e mira që i bëjmë ndihmat ndaj njerëzve që i bëjmë ria e nas, për sy e faqet njerëzve. Ne do t'i bëjmë veprat
pavarësisht a na shohin as na shohin njerëzit, por nëse na shohin, atë s'ka gjë të keqe. Ose marrin vesh që kemi bërë një vepër të mirë, s'ka gjë të keqe. Por ne nuk duhet ta ndërlidhim një bëmirësi me pamjen e njerëzve, sepse në atë moment që veprën e bëjmë për syrin e faqet njerëzve, Allahu tërheqet nga shpërblimi i kësaj vepre. Pra gjithçka që bëjmë, ndërlidhem me Allahun, unë paramisht në jetë pa në fillim, boja dhe leja, po, leja Zotit. Leja Zotit udhëhiqem jetë. Ose gjuja haroje ti. Kur e bësh për Allahun, edhe pse nuk të falenderon pala, njeriu nuk e ke bëti për ta, e ke bëu për Allah. A nuk bën më përshtypje, as nuk dekurajohesh, e as nuk ndalesh në veprat e mia. Ajo fjala që në popullat e përmenda më herët që e përmendin e ka pështu se vapi, e ka pështu e mira. A ka bazë në fe kjo fjalë popullore që kur pështon në ahenirë për fatkeqësisë ose ka pas më ndodh diçka, po ja që rastësisht pështoj. A na dim në rastësisht jo thën e ka pështu. Po sadakaja. Është shumë e vërtet, shumë e vërtet që veprat e mira njërën e kutarisin. Edhe në momentet e vdekjes e kutarisin, por edhe gjatë jetës e përditshme. Se nëse një vepër të mirë e bëjmë për i Zotë Zotit, ta kjo ndërlidhet me atë lutjen, kur njëriu robi është ai rasi i banorëve që janë ngujuar në shpellë, që janë lut, i karaj guri, janë lut Allahut me veprën që kanë bërë hakikat. Se kur e bën një vepër edhe për syje fatësi njerëzve, nuk është hakikat për Allah. Vepra që bëhet hakikat për Allah është kur nuk të intereson apo të shef njëri gjallë, apo të shef njëri gjallë. Tek i Allahun. Edhe në jetën e përditshme, kur i lutemi Allahut, mund t'i lutemi një prej atyre mundësive për me ndërmjetësuar mes robit dhe Allahut, është vepra e tij. Një vepër të mirë kemi. Që agjerimin, për shembull. Agjerimin po bëj për rizat Zotit, po ka momente kur për agjerim sakrifikosh. Kanë qenë për shembull koha nxehtë verës para disa vitesh, vërtet kanë të marrë dikush edhe ka punuar dhe ka agjeruar. Mjafton mi thoni, mar Allah, për rizat tonën e kom agjeruar, e kam rrezikuar shëndetin, shumë kam sakrifikuar. Në kutarec për një, ose për një lutje që e kitë e ka lovë, e gëzën mësia. Por, ajo që e bënë si kërkes, si pyqe direkte, për nga meri a.s. ka thonë, të rëtë dul bela sadakaja që e japin. Kërkon nga belaja. I refuzën belat. Në një hadith tjetër, të zidu fili umër, e shtën umërën. Veprat e mira e shtojnë ymrin. Tash në këta nuk po lëshohem këtu, se unë kam pas bërë dhe një punim për këtë problematik, se si duhet kuptuar këtë hadith që thot e shtojnë ymrin e njerit, e zgjatin ymrin e njerit. Mbajtja lidhe farefisnore, sadakaja, e zgjatin jetën e njerit. Dhe është shumë e vërtet që ndikojnë që një të mirë që ne e bëjmë, i madhi zot na shfrytëzoj për largimin e belave, të sprovave, të telasheve, të problemeve, besa shpesher kompenzimit i një të mire, dikush jep sadak, pare, pasuri, ama Allahu ja kompenzon në forma tjera, duke ja largue disa bela, disa taksiate që do të shpenzonte, ndoshta akoma ma shumë se sa që ka dhonë. Në një mënyrë apo tjetër i madhë zë t'ja shpërblen një ju të këtë botë. Punët e mira që e kemi botë jenë shpëtim për këtë besim të artë, jo vështë në dy njo, po edhe në botën tjetër kërë është ai zori ose vështirësia ma e madhë, këtë kemi pas nevoj për më mbrojt për diku, ku me bo një vendbanim. Bashkime Fendi, jemi minutat e fundit e emisionit tonë. Pa dyshim që ato që mësë miri e bajnë emisionin më të harejshëm, shpesher janë edhe një ngjarjet historike që ka ndodhur në kohën, jo veç shumë të hershme në kohët pejgamberit, po dhe pas kohës pejgamberit edhe në ditën e sotshme. Me këtë pytje, ose me këtë do të përmbyllim edhe emisionin tonë dhe do t'ishte në njëtën kohë një mesaj për gjithë ata të rishikus të cilët na përcjallin se si të bëjnë mirë dhe si të apresin shpërblimin e asaj mirësie nga anë Allah Gjeleshanu. Unë do të doja të ndërlidhja me këtë tematik që e cekje dhe Arhune Fëndia atë rastin që tërgon pejgamberi a.s.
për tre persona në kohrat e hershme para jush në një udhëtim sipër thotë i zuri nata dhe hyn ushtrohuan në shpellë dhe pa pritmas shkëmbja po guri u rrokullis dhe zuni derën tyre dhe ata nuk kishin mundësi të dalin nga aty. Kjo është një shembull shumë praktike dhe konkret edhe për jetën tonë të përditshme se në momentet e vështira në dakikë të zorit vepra pozitive të gjindet edhe në këtë dunjo, të gjindet edhe në agonitë e vdekjes, të gjindet edhe në sprovat e varrit, po të gjindet pra edhe në botën tjetër, pra në botën e amshushme. Dhe këta tre persona mbeten në shpellë. Mundësi komunikimi nuk kishte më askënd. Vese njëri prej tyre tha, duhet të paraqesim çdo njëri prej neve, ndonjë mirësi, ndonjë punë të mirë që kemi bërë që atë jetës tonë, në mënyrë që të shpëtojmë nga ky të merë që na kaploj. Njëri prej tyre thot, unë thot kam patur dy prindër të pleq, të moshuar. Dhe një ditë për e ditëve, apo një netë për e netëve, thot, më mashtroj kulota me baktitë tia, pra është vënue, dhe kur është këthy, ata kanë ranë gjumë. Dhe me enën e ty, me qumsht, ka pritur të këmbët e tyre deri në mëngjes sa janë zuar për më dhon pra çumsh me pi dhe ja rap këto akumbo vetëm për hir tonë. Allahu e din. Nëse ne e kemi pas ndonjë niyet tjetër, ndonjë qëllim tjetër, kjo nuk realizohet. Por e vërtet ka qenë domethënë për hir të Allahut xhaleshanu. Dhe shkëmbi u largu pak, por nuk patën mundësi të dalin. Dhe i dyti prej tyre thotë, un kam pas dëshirë të kaloj dhe të kam raporte dhe kontakt me një femër të bukur që ka pas dëshirë ky, po dhe erdhi momenti kur unë vetmova me to dhe pata mundësi dhe më thonë të bije në grackën e haramit, të gjunahit, dhe thot vetëm e vetëm për hirë të Allahu Gjeleshanu hu, unë nuk bëra gjunah dhe guri largohet edhe pak. Ndërsa i treti për i tyre thot, unë thot kam pas punëtor, dhe njënën për i tyre thot nuk ja kom dhonë me ditjen, shpërblimin, e asaj ditë dhe punës, dhe është larguar pra pa e marë hakun e vetë. Dhe pas një kohë kur është kthye, meditja e tij aq i ka dhënë Zoti bereqet asaj paraj, asaj meditje, saqë komplet pasunia e tij që e kishte i përkiste këtij personi pra që ishte i meditjes. Dhe kur ky erdhi pas një kohë kërkoi meditin e tij, ky zotëria i tha, "Të gjitha këto që po e shef këto bakti, të gjitha janë tuat." Ky ka menduar se mos bën shaka apo nuk është, domethënë, po. Atëherë thot jo, thot, është e vërtet dhe merë edhe shko. Dhe thot i arap, unë e kumboa vetëm dhe vetëm për hirë tomen dhe guri rotulohet dhe dalin. Pra, kjo është dini një shembul për një. Që ndikon në shpëtimin e që edhe në këtë dunjo e mirat shpëton. Do doja para dëgjuzve, të lëshikuzve tanë të aparaqesja edhe një rast që edhe po kjo rast ka ndodhë në kone pejgamberit alayhiselam. Kur? Në agonit e vdekjes. Agonia e vdekjes është momenti pak para se të vdesim, pak para se të vijë meleku i vdekjes pra me na marr shpirtin. Një ditë prej ditave një sahabi, një shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ka dalë në xhami. Dhe ditën e dytë prap nuk ka dalë, po ashtu të tretën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam urdhënoi një dy sahabe të shkojnë tek familja e tij, te shtëpia e tij dhe të shohin çfarë është halli i tij, çfarë është gjendja e tij, pse nuk po del në xhami. Dhe kur këta dy shkojnë, e gjojnë në moment të vdekjes. E gjojnë në agonit e vdekjes. Edhe ky personi para se ta shqipton të shahadetin, dhe me dalë, me dëshmi, me shahadet nga kjo bot, thot, ah, ti shkojnë e re, ah, ti shkojnë e plot, ah, ti shkojnë ma shpesh, e përmend shahadetin edhe del nga kjo bot. Këta dy sahabe, këthejnë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja, Resulallah, thot personi, sahabiu në fjalë që ti na dërgove të ajë, me pa gjendën e ti, kur ne shkuam ishte në agonit e vdekjes dhe na i tha të i shpreje enigmatike, të më shifta për ne dhe nuk e dishmi se atër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, unë do t'ju tregoj thot, për ato tri shpreje. Ky person thot, një ditë për e ditë është sot, sa ka qenë gjallë, jo si kur ne që i kemi ka 3-4 gjybe jakën, do më thonë, dy ka pas. Njën ka pas ma tre, tjetër në ka pas ma të vjetër. Dhe rrugë e sipër e ka takua një person i cili ka qenë i nevojshëm dhe atë ditë këti i ka qilua e vjetra dhe a i gjyben, paltën apo jakën e vjetër e në agonit e vdekjes, në momentet e vdekjes mirësia ti, puna ti, po i paracitet edhe po thot ah, ti shkon e reja, kja kësha dhonë atë matrejnë do t'i ndimon të akoma ma shumë se va ma shumë naturisht dhe e dyta
Një ditë për ditë është një fukara thotë shkoi tek familja e këtij personi dhe bashkëshorti i atij thotë kishte gatuar një bukë pogaçe rumullake dhe thotë e ndau gjysmën dhe ja dha atij personi të varfër. Edhe kjo punë e mirë, kjo mirësi që ka bëu ky po i paraqitet në agonitë e vdekjes dhe po thotë ah ti shkon e plot. Ti ja kisha dhënë komplet. Dhe e treta ah ti shkon më shpesh thotë një net prej netësh ky personi ka marr një të verbër. Pra që nuk ka po, ka marrë për kaj dhe kanë shku në xhami, kanë falë namazin e jacis. Për këtë sevap të madhë që i ka bo, për paraqitet në moment dhe vdekis, agonit e vdekis, dhe bëdhëm, ah, ti shkonë ma shpesh, ta kësha që ma shpesh në xhami. Kjo është në agonit e vdekis. Ne të gjithë dim se edhe kur vdesim edhe në varë, pejgamberi na ka të reguar se varën e shëqërojnë sprova. Kemi edhe sprova në varë. Po në të njëjtën kohë na ka treguar se cilat janë ato mirësi, cilat janë ato punë të mira që shpëtojnë njeriu, individin, besimtarin edhe nga sprova e varrit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith na thot kur do t'i vije besimtarit dënimi nga koka e tij, do ta ndalojë leximin e Kuranit. Kur do t'i vije dënimi nga pjesa e trupit të tij, do ta ndalojë sadakaja. Dhe kur do t'i vije dënimi nga këmbët e tia, do të ndaloj e thët ecja deri në xhami. Dhe tjetra që duhet ta rumblaksoj, edhe në këtë dunja hajrë nga mira, shpëtuna ta nga shpela, edhe në agonit e vdekjes e mira po na ndihmon, edhe në momentet e varet e mira po na ndihmon, po edhe në jetën e mëshushme të përhershme, duhet të talon ndonjë mirësi, ndonjë të mirë, që tjetë vazhduse dhe ajo mirat në vazhdoj deri në ditën e kiametit kur ne nuk jemi gjallë, kur ne nuk do të kemi mundësi të bëjmë punë të mira. Pejgamberi selam ka thonë kur njeriu vdesi mbyllën të gjitha mbesin vetëm tri ilafit thelathe pas vdekjes naturisht. E para është sadakatun xharie, një sadak rrjedhëse ose vazhduse. Nëse njeriu gjatë jetës se ti i ka ndërtuar një çeshme, sa njerëz do të pinë se va në shkollë, sa nxosa të mësojnë sevap. Në urë, në rrugë, sa njerëz kalojnë sevap. Ka kontribuar në ndërtimin e një xhamie, pjesërisht gjysa ajo kjo, domethënë se edhe në kohrat e mëhershme ka patur njerëz që e kanë ndërtuar komplet xhamin. Dikush ndoshta thot, sot nuk ka si jo ka. Edhe sot e kësaj dite ka njerëz që jep trollën hajrat edhe ndërton xhamin komplet një person. Ne kemi raste, nuk do doja ta paraqisja me emër. Kemi raste, kemi prezant, kemi pas disa raste kur dikush e ka dhënë trollën, dikush që remida, dikush domethën ka marr pjesë në kontributin e një sadake e cila është xharie, e cila është rrjedhëse vazhduese. Dhe sa njerëz do të falen në atë xhami, këti do t'i shkoje në botën tjetër kanë se va pa jo munguar edhe këtu në tjerëve që po falen. Kjo është rrjedhëse vazhduese xharie. E dyta, dituria dobishme. Nëse njeriu gjatë jetës së tij lexon, mëson, e zbaton fjalën e parë ikra, lexon mëson dhe e vën praktik dijen e tij. Përveç kësaj lën edhe literaturë, libra mbrapa vetë. A ke pa kur dikush për dikon të thotë a vdiq filoni? Jo, nuk ka vdek. Shifi veprat e tij. Shifi vitrinën e tij. Ky është i pavdekshëm. Kush e bën pavdekshëm, e bën veprat e tij, e bën literatura e tij. Dhe njerëzit që do të lexojnë literaturën e tij pas vdekjes së tij, aty do të shkojë shpërblim në botën tjetër. Edhe e treta, që të doja ta rumbullaksoja është e Veledun Salih. Me lënë një evlat të hajrit në dunjë mbrapa vete. Ne çdo njëri prej neve dona Allahu më na dhon evlat. Por kur të na i ketë dhënë evlatët, dëshirojmë të jenë në rrugë të hajrit, në rrugë të mirë, që të jenë pra të vyshën për vetveten e tyne, për familjen e tyne, për rrethin, për ambientin, për vendin ku jetojnë. Kur ne kemi evlat të hajrit dhe i kemi lënë në rrugë të hajrit, ata natyrisht do të bëjnë namaz. Derisa ata bëjnë namaz, ata po e bëjnë një vepër ku është më e mira, ku është më pozitivja. Edhe krejt në fund para se të japim selam në të djathtë dhe në të shumajt, e këndojmë Allahumma rabbana, që gjithë besimtarët të dinë se kjo është duaja, lutja që këndohet para se të japim selam. Dhe krejt në fund po themi rabbana kfirli, o Zot më fal mua. Veli valit teje, edhe prindrit e mi, o lil mu'minine, edhe gjithë besimtarët, kur jeume yakumul hisab, at ditë kur do të japim llogari, at ditë kur nuk ka mundësi me na bë dobi as pozita, as pasunia, as farefisi, as akrabaja, as ajo, as kjo, as gjën,
përveç se vepra jon pozitive, edhe duaja e vladit për babë për nonë, po edhe duaja besimtare për besimtarin. Pra, nëse ne pra i bëjmë këto trija, lusim Allah, që të marrim pjesë, të jemi pjesëtar të këtyre tri pikave që e përmendëm se ne kam mësuar pejgamberin e Islam, në mënyrë që edhe pas vdekjes son të na rrjedhin të mirat. Pra, mirësitë të mirave mund t'u shohim hajrin në këtë botë, në agonitë e vdekjes, në varë, në jetën e përtejme, dhash Zoti Xheleshanuhu që çdo herë dhe gjithherë të bëjmë mirë. Amen. Unë shpesh herë dhe shumë herë përdorim një thonjë të pejgamberit Islam dhe do ta përfundoja me këtë thonjë ku Muhamedi a.s. ka thonë kështu: e mira nuk humbet, e keqja nuk harrohet, Allahu nuk vdes, bëhu si të duash, se ashtu si ke vepruar do të veprohet me ty. Allah është Allah, na ndihmon të gjithë e na e falkusurë. Arefendi, ju falenderojmë që sonë të ishit me ne, në dharë Zotit që këto muhabete, këto vepra që i bëjmë në dynja, sa do pak letë në shërbejnë edhe gjatë dynjas që përmendet ju, letë në shërbejnë edhe në agoninë e vdekjes, letë në shërbejnë se vapet edhe në momentet e varit, njëtë në vareza kër jemi, por mbi gjitha letë në shërbejnë ato punët e mira që i përmendet edhe në botën tjetër. Faleminderit. Të ndërët e shikuas të mundohemi njëtën tonë që për çdo punë të vogël apo të madhe që e bëjmë, shpërblimin e saj të apresin vetëm prej Allahu Xheleshanuhu. Duke dëshuruar si fyrë të këndshëm, i përshëndes. Selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.